kemi ardhur në ambientet e spitalit Nën Tereza. Këtu kur nuk vjet për mirë, le ta themi. Kemi ardhur pikërisht për rastin e Stefanis, për takuar prindrit e saj. Të flasim me ta një herë merë, asun asti se kemi të letë, normalisht. Sidomos pas gjitha tyre lodve që kemi pa duke dërë gjyshet edhe ama. Dhe vajza e vogël Stefania, që është vetëm 13 vjeç, u diagnostikua me një smundje shumë agresive dhe shumë të rëndë, si është me çepi akute. I bëm një palë analiza dhe rezultoi një gjendje fatale për Stefanin. Më rëndjerë një shqiptarë, ku nuk më shkone me një kur të kjo smundje. Zot. Vedëm këte mos kisha marrë vesh. Dimja është në si të themi ne më në kocë, ka që forta është. Nuk duroj dotë. Duke si kur jam në një ndër të keqe, në një makës. Pastaj rrezikohet jeta çdo moment, çdo sekund. Më brem ka patur shumë dhimje. Ka dhimje mesi, ka dhimje koke, ka të vjella. Gjendja është shumë kritike. Nëse qëndrojmë këtu, është fatale për të gjitha një sakrifice mund të bëjmë deri në atë moment. Rezulton edhe poshtë. Asë nuk dua ta mendoj se është shumë e dhimbshme për një nën. U kam një agjë qaj në për shpijë. Jo, jo së duhet ndodhi para meje. Ti ki u njerë pasaj, si të dojtë dhe Zotit. E kam në Zotit në dorë. Zoti bën brekulli. Edhe babai pa tjetër që shfaqte tepër emocionin, pasi ishte trënditur 14 vjeç nga një tas mundje prej babai i tij, që i kishte lënë jetim. Ka qenë nga ditët më të zeza të jetës time. Në të vërtetë, unë besoja. Asë nuk e besoj akoma. Si mund tjetë një prind kur ka fëmijë smundë? Si mund tjetë një prind kur e di se që smundja është? Si mund tjetë një prind kur një fëmijë dërgjet në shtratë? E di se që adimi shka ajo smundja. E di që mundimi ka. A kjo smundje Stefania ka humbur dhe gjyshin e vetë, babajin tim. Unë kam qenë vetëm 14 vjeç kur babai im më ka lënë. Atë dhimbje që kalova unë kur isha i vogël. Tani unë përsëritet përsëri tek fëmia im. Kjo gjë më mirë më kishte ndodhur mua se sa Stefanias. Si e durova atë i dënimin e tim shoqi që kisha tre fëmijë për të rritur. Se më ndodhi dhe për mesën kjo, atë keqe në namës dhe mba nja. Qdo pjesë trupit ti me keni gati mund të ameni për Stefane. Jam i gatshëm, ta bejti që. What?
qenë në ajo stevi. O shpirt. Si jeni? Mirë. Si është goca sot? Si ka qenë? Me do që na pan sytë këtë javë. Ka qenë një javë të mirë, si të thëmë. Për neve ka qenë një ditë shumë erët, nuk? Na janë erët sytë. Në që ne kena shpërhu dhe në kuriston dhe e dim paka shumë si mund të njëhe, njësi do mos kur e merë një vesh tak fak edhe ju bjen si bombe. Nuk e pëjësim, aq e fortë, na vuhë një sprovë shumë të vështirë. Ju duhet vetëm t'jep një vedit forcë, se e kuptojmë shumë mirë që është shumë e rëndë. Nuk ka rrihje ta kuptoj si nuk s'po mundohem të do të një apë për para. Mundojo me gjithë pozitive në mrenda kësajt keqës ju ka nolë, një kjo. E dyta kjo tjetra që ne në koton për shemull e sot dusht kishim kërku me në një mu nuk kishim mundësi ku me që, sepse nuk u lëviste në fazën që ishte. Kështu që mrenat keqës të madhe që ju ka nëllë për piqëm një me pa diqa pozitive. Pra, keni mundësi kujt, keni pas mundësi kujt mi kërku në njim, edhe falem nërë Zotit. Falenderoj të gjithë, falenderoj të Zotit i bekoj të gjithë. Një të jeshile për Stefanes, për jetën e vetër. 13 vjeqë fëmija, një fëmijë nuk e di, a një fëmijë nga afrë kërë qërojët. Do të bëhe doktoresh, i bje piano, sveshë. Ne dashuroni jetën. Kjo që në ndodhi këtë e mëshim, tragedi vërtet. Ja, Zoti bënë mrekulli. Ne në atë kohë kemi pas në gjuhë shumë shpesh këtë shprejen. Zoti me njërë në dorë të hedhë me tjetërën të pretë. Ne kur nuk kena për ta marrë veshtë urtësinë, pse Zoti e hedhë sproven. Dhe mënyrën se si na e jep, si me thonë, mundësin për me përballu. Ju duhet me qenë falenderu sepse morë vesh rastësisht, sepse mund ta kishit morë vesh shumë herë ma vonë. Me thonë, parësi se ti po citon edhe po numërën të negativitetit, negacionin e smundjes. Jemi gjithë koshën që është leukemia, kemi dëgju që heret. Duhet të ashi me pa pozitivisht. Sa shpejt u bëhem mundun për mu bëhem kjo lëvizje. Sa shpejt dhe me thanë ato shqiptarët, budoj... Shqiptarë, jo është fuqie, gjithë. Në qelizat në ato të amartë, që unë rrëdhe e gjaku shqiptarë, unë ngritën, pa njoftë fare Stefaninë. Pa njoftë fare Stefaninë. Po ata që jasë kanë me takunë, është anëherë Stefaninë, kjo mu më bënë me fluturu. Se Zoti kur si hellë gjanat këtë. Në këtë rrasë sprovën ata që i dhurojnë, ju ka hellë sproven ju, po do është Zoti, ajo është jetë gjatë. Do është Zoti, ne pëmundona me ba maksimumin, në përmjet aty në vlezën e motra që kanë hellë prenga 10 euro, 10 dolar, dherë në 3.000 dolar, e kupton? Mi falenderoj me zemër. Një fëmi klasë e parë kontribon, një fëmi klasë e parë, imagino dhe shi. Dhe ata si një ofin kore Stefani, në është asë kanë me taku kur dhe emrin e vetë nuk e venë, kja është mërkulli. Dhe unë urej që kësaj mërkulli t'i bashkan gjitet, si me thanë dhe mërkullia shqiptimit saj. Stefania është motra e gjithë shqiptare, bia gjithë shqiptareve. A të në kanë thënë gjithë, që gjithë të në kanë thënë. Që Stefania është ndërën të të ndërshë. Këtë duhet me e pa ju si pozitivitet, si me thanë që me i dhanë vetës, si me thanë një kurajo, me i dhanë vetës, si me thanë atë supportin, që si jeni vetëm. Përfitërot dikuj tjetër, po dash me citu i bjen një halë dhe s'ka kërken rrët e rotullt. Nuk e si ku më keni falur dhe një herë, fëmijë. E papare. Një arritje papare. Të desh në të spital, është me gjithate vetë. Këtyre djenëve, gjithë shqiptarëve që kontribuan, dhe gjithë shqiptarëve që ditët nga telefonojnë, nga thonë, Do bëhet mirë. Po inshallah do të bëhet. Shqyrë Zotit, ata lutjet atyne, ka herë lutja e kanë mrapsë dhe fiksë dhe caktimin. Gjitha e mirësi që i kanë hedhë, pra, edhe ana monetare ka të bëjnë shumë, sepse mund mos ishte arritë shifra, që ha mund të bëjnë, e kupton? Por si gjithmonë fondacioni është mundu, po... Me mishë me shpirë dhe... Do me thanë, nuk mund të bëjsh atë që se bëndë dotë, ku mblodhë shifra, e kupton? Si ju keni qenë koherencë ploti, keni kontrolu gjarët e tjerë, gjithë gjarë është transparente, nuk ka pëse. Shdo moment. Kjo është fitoria e madhe. I falenderoj të gjithë. Pastaj, njekët, po në rralë parë është
Zoti. Zoti të bëj mrekulli. Ju lutuni se jeni edhe në Ramazan. Për ditë, çdo moment kalojnë që gjithë. Me fjalë që i luteni ju Zotit, s'mundet më lut kush. Pra nëse visi ne fondacioni ai ndan. Jena mundur me bagjan, jena mundur me bagjan, si më thon, po ama Zotit me fjalë si mund t'i luteni ju si lutet. Zoti e ndihjon lutjen e prindit. Vetëm Zotit do t'i lutemi, vetëm Zotit, vetëm ai mund bëj mrekulli. Shqiptarët e bën mrekullinë e tyre. I falenderojmë të gjithë. Nuk ka falenderim më të madh, nuk ka ja shpërblej Zotit. Që janë lënë Zotit në dorë. Shpërblej Zotit tek fëmijët e tyre, tek familjet e tyre. Ky është urimi im më i mirë me Zotit ja shpërblej, se unë nuk jam borxhlitër kohë, nuk arrit dot që t'ia shpërblej atyre. Me asnjë gjë nuk arrit dot. Vetëm me lutje. Kemi kërkuar Zotit me ia shpërblyj atyre që kanë hallprete, më e pakta deri te më e shumta. Lutjet tona të vjen në vendin e duhur. Kështu që vetëm pak kohë inshallah ka ngel që ju të mrini destinacionin e anërrum, po thona në këtë formë, që vajza çirohet e çohet në kam shpejtë të kthehet shnosh e mirë këtu inshallah. Kështu që nesër do baheni gati herët në mëngjes. Kjo është për rrugë. Ky është lajmi më i mirë që kemi marr. Zoti të bëj mrekullit. Çfarë mund të themi ne si prindër tash? E vetmja rrugë shpëtimi për Stefanin ishte kjo. Fjala që tha tash. Rruga drejt Italisë. Drejt spitalit Bambino Gesù. Dhe në Zotin mrekullia ka fillu. Inshallah shkon mrekullia dhe në Zotin jemi. Për atë mos e keni fare, as mos e veni në diskutim, dhe me thanë nivelin ati spital. Ma do mendje që e qonin. Unë kam qenë vetë atje tre ditë kur shkum për mu taku me familjarët dhe me fmi që vazhdojnë dhe kurojnë anaj në nësimran. Në anë a fondacionit edhe mështetja gjithmonë ka qenë evidente. Edhe është mirë atje në rrallë parë janë psikolog, pastaj super specialista. I falenderoj të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, që ka kontribuar për Stefania. Më duket sikur kam një familje shumë të madhe. Kudo që ndodhen shqiptarët, janë bërë gjithë, janë sensibilizuar gjithë për Stefania time, për Stefania tonë. Zoti e shëroft. Amin, faleminderit. Zoti e shpërbleft të gjithë. Me shpirtu, atë me shpirtu, falenderoj gjithë. Kam bërë një mrekulli, nuk e di, nuk kam fjalë, si ti falenderoj. Falenderimi kalon gjithmonë tek shqiptarët, gjithmonë ata janë shpresa jonë, janë syri. Që na bëri të shikojmë. Edhe ne do përpiqen aty, jena afër gjithmonë. Se ne vetë ishte e pamundur. Me këto gjërat pozitive përpiqeni të marrni njëri tjetrin. E duke u uru edhe një herë rrugë të marr dhe kthim shpejt e plot fjalë të mira. Faleminderit të kthimi jon do jetë. Ju përcjellim në e pusni vajzën. Faleminderit gjithë shqiptarët. Inshallah Zoti lart bën mrekullin. Amin. Të popresim. Amin. Nuk do t'ja urojmë. Kjo tjetë të sigurt. Do t'ju gjejmë kudo që t'jeni. Ndaj Zoti me lajme të mira. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dhe nuk di se si t'ja shpërblej. Ti jesh i bindur që s'kan me ta kërku në herat borxh. Sepse e kanë dhënë me vetdije të plotë, ta kanë dhuruar me gjithë zemër. Okay, ja pun deri ditën e fundit që do jem. Qem të më pak ditën e fundit që do jem, lutjet e mia do vëm brapa, për gjithë. Ju jeni kontribuar. Ju jeni shembull, po do Zoti ka me kanë edhe Stefania shembull i gjallë i bamirësisë shqiptarëve. Inshallah. We'll be right back.
stadion të Ndaja, Stefania të shëndohë që mirë. Dhe të një spital super të mirë, e shpesat janë të zodi dhe të doktorët atje. Në gjitha da kemë morën pjesë, të lutëm për Stefania. Stefania në të të shëndohë. Lutëm e gjithë për Stefania. Kjo është lutëm e madhe. E gjithë shqiptarëve. Dhe jona që dojetë nga në gjithë si dirin darë. E Stefania të fesë që ndoshtë. Shqiptarët për shqiptarët, që gjithë Lisë Naqit dhe gjithë fondacionit që nga bëjë të mundu ikin në Italit të vajzës tonë. Në falenderojnë nga zemërë.